Fitimin e kam, se e kam e kam shes mëzatin, po e kam edhe qumshtin, e shes qumshtin, ose e shes mazën, ose gjizën, e këto i kam edhe tjera fitimin, nuk tham se s'jam, unë fitime kam, ama për multimilionere nuk jam. Se qysh e flasëm, qysh p'i ni do intervista, unë jam, kom bojmë milioner, jam bo pi lopëve, jo. Po një herë, se i kom pas një herë dy, okay. Pi qaty në dyja, jam t'i bo edhe dy tjera. Po. E krejt është problemi se i kam pas dy, du mi bo dy, tash mi shtu dy ka dy, tash ka bo lopa, ma ka bo mashkull, dhe atë mashkullin s'kom mujtë me nalë, u dash me shit për me, me lanë atë pjesën, se ka, e kem shit, kom pas më zort, i kom shit, kom ble mjete, se unë s'kom pas tash, na krejt nuk pi ki, po do të me shit një veç, me ble një kos, ose një grabuj, ose Neve sa s'kom mujt me shtu prej herë lopt, se u dasht mi pas edhe mjetet. Përveç shpenzimeve që po cek që ka, për shembull blerja e shpenzimeve, po. fal, blerja e mjeteve bujqësore e të tjera, po atëherë ku e sheh fitimin e saj, si ti si fermere që ndoshta në fund të fundit thuaj me këto financa mund të jetoj me familjen time të krijoj kushte të nevojshme fëmijëve. Qyre me Unë tash tha dikush me, me lop jam multimilioner, nuk mundesh me kon multimilioner me lop. Sa ki fitim ki edhe harxhim. Nëse ti menon se valla me, me lop, unë kam, kam maru këto, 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 veç me lop, nuk, nuk është shans, nuk ka shans. Unë për vete nuk po muj me ashtu me ia dal, po nuk jam humbje. Fitimin e kam, se e kam e kam shes mëzatin, po e kam edhe qumshtin, e shes qumshtin, ose e shes mazën, ose gjizën, e këto i kam edhe tjera fitime, nuk tham se s'jam, unë fitime kam, ama për multimilionere nuk jam. Se qysh e flasëm, qysh p'i ni do intervista, unë jam, kom bojmë milioner, jam bo pi lopëve, jo, nuk mundesh me kon milioner. Nëse ti do me folë realit, realiteti është kjo. E për të gjithë ata që hezitojnë të ndjekin ëndrrat e tyre, Laura ka një mesazh. Unë i kisha lut gjithëve, mos e braktisni Kosovën, se nuk kem nevojë me braktis, se kem punë edhe qëtu boll. Qaj punëtor, që është punëtor, që punon qëtu, e ka, që thonë fjalë që punon, e ka fitimin qëtu, Edhe atje e dihet që ka. Po qaj demeli që është qëtu, edhe qaj, qaj ka me konë demel edhe qatje, që s'ka me mujtë me as qatje me arrit. Për, ferm, për fermer, për lop, kisha thonë që i ki mundësit me punu, puno. Sa rrin, kqyr, kush me ta jep një dinar, ose një, një që thonë një spec, një diçka, ma mirë ki kopshtin tënd e bën tuat. Unë për veti, kisha thonë, Një are, dy are, sa ti kish? Punoje vlla, e ki to, tokës tane, që to e din çka punon, e din çka merr. Ki bio, i ki tanat.